Dhe pse kam bi një shekull që një maj është ditë e shënuar në dërkomtare pas protestave të punojnësve të Chicago's për të drejtat e tyre, në vendin ton duket se punëtorët nuk janë shumë të vlerësuar. Shqiptarët janë më të nën paguarit e Europos, por dhe me pagën minimale më të ullët prej 211 eurosh, punojnë mesatarisht 200 orë në vitë më shumë se Europianët, dhe ke që nuk mbyllet këtu pasi si pas Eurostat ka informalitet në tregun e punës pre rreth 30%, ndërsa saj për këtë pagave ato kanë diferencat të thela, institucionet që paguen më shumë punojnë janë organizatat ndërkomtare. Paga mesatare është rreth 152 mijë lekë apo rreth 1200 euro sa tre fishi pagës mesatare të vendit. Organizatat ndërkombëtare i kanë rritur më shumë pagat për punonjësit e tyre në vlerë absolute vitet e fundit me gati 200 euro në raport me vitin 2014. Në vend të dytë renditen bankat dhe sigurimet me pagën mesatare për rreth 106 mijë lekë ose 850 euro në muaj, por në banka diferencat janë të larta, rreth 300 euro për nivelet e ulta të arkëtareve dhe 7 deri në 10000 euro për nivelet e larta menaxheriale. Organizmat ndërkombëtar, bankat dhe sektori i sigurimeve janë aktivitetet që shpërblejnë me paga relativisht të kënaqshme. Punojnë si të tyre, ndërsa sektorët e tjerë i paguajnë mesatarisht me më pak se 80000 lekë në muaj. Më keq paguan sektori fason dhe bizneset e vogla me paga minimale jo më të larta se 211 euro.